Në realitet, jo, unë personalisht nuk e kam pas këtë informacion, mirë po, deri me tani jo, nuk është e vërtet, nuk ka një lëvizje të tillë, nuk ka ndonjë vendim konkret nga dikush, e që unë mendoj se nuk mund dikush të ndroj kompetencen, apo të amer kompetenceve, kompetencen jo vetë njësive speciale, në këtë rast, mësi që u përmend njësia, njësëia, po fiti, si shnihet në opinion, sepse kompetencë për caktimin e detyrave dhe angazhimin e njësive policore është kompetencë e drejtorit të përgjithshëm të policisë Kosovës, prandaj këto kompetenca edhe po të donë të dikush nuk do të mund të aheshte, nuk do të mund të amerte, sepse ato janë njësi të profesionalizume, qoftë njësia thet, apo njësit e specializuara intervenuese, qofshin edhe njësit të tjera për bërse në policinë e Kosovës. Thjesht po do me sqaru, ta marrëm një shembull. Nëse një njësi e të hetimeve, hetuës dhe uhiqet kompetenca e hetimeve, atëherë kur du të hetoj, që dhe më thonë nuk është s'ka logjik që të uhiqet kompetenca, po të dëmë të dikush, të dëmë tonë të cilën do njësi policore, prapë pa ajo është kompetencë drejtorit përgjithshëm, nuk do të lejohe, mandej mund të ndrohen, mund të ndrohet vendi punës për ndonjë tendencë, si që thatë ju, por jo të hiqet kompetenca në asnjë mënyrë. Por drejtori policisë, nëse e bën ndrimin, ose nëse u amer disa kompetenca, ose u ashton njësiteve, a është normali kjo, ose a mund konsiderohet që po bën me indikacion ose me direktiva, si temi, nga ana e ministrisë së brendshme, ose nga ana e qeverisë, si që trumpetua gjatë gjithë ditës në media? Në realitet, unë prapë du të japë një sqarim, se pas implementimit të strukturës së re organizative në policinë e Kosovës, që kjo ka ndodhë vitin e kaluar, të gjitha njësi policore, dhe më ka pas një kujdes të veçantë, dhe të gjitha njësi policore janë avancuar. Për shembull, nga divizion njësive speciale, të kresht po flasim për njësive speciale, nga divizion njësive speciale janë ngrit në departament të njësive. Deri me tani policia Kosovës, para kësaj strukture ka pas 7 departamente tani ka pas 5 departamente tani ka 7 departamente dhe 2 departamente të reja, e njëra nga këto departamente pikrisht është departamenti njësive speciale, dhe pikrisht njësia fet nga njësia është ngritur në drejtori. Dhe më thonë, vetëm sa janë fuqizu edhe u janë dhenë edhe kompetenca menaxhuese më të larta dhe më direkte lidhur me menaxhmentin policor. Prandaj, deri me tani krejt e kundër ta kanë ndodhë, dhe më hanë janë avancuar të zita njësit policore. Po të ndodhë të ajo që ju e thatë pikrisht që